Disa luftra nuk fillojnë me të shtënën e parë, por me rrëfimin e parë, me një imazh, një shpërthim, një akuzë dhe me pas një valë frike dhe zemërimi që shtyn opinionin publik në drejtim që dëshiron pushteti. What's the other jet doing? Holy Në ligjërimi politik dhe të sigurisë, një nga forma më të rrezikshme të këtij mashtrimi quhet operacion Flamuj të Re. Do me thënë, njëra palë e luftës harton ose i skenon një operacion në mënyrë të tillë që të duket sikur e ka kryer pala kundërshtar. Qëllimi, krijimi një preteksti për sulm, legitimiteti i luftës dhe shndërrimi një vendimi politik në diçka që duket si një domosdoshmëri kombëtare. Por pyetja kryesore është kjo: çfarë nevoje ka palë ndërluftuese për të hartuar një operacion të tillë? Pikërisht këtu bëhet e rëndësishme ajo që thuhet Brzezinski. Brzezinski në librin Lojtarët e mëdhenj të politikës në tabelën e Shaw shpjegon se Amerika për të formuar konsensus e brendshëm në politikën e saj të jashtme, veçanërisht për veprimin me kosto të lartë së luftës, ka një kufizim serioz. Shoqëria amerikane zakonisht qëndron pas luftës, vetë kur përballë me një kërcënim të jashtëm të madh dhe me frikën për tij në opinionin publik. Kjo fjali nuk është një pranim i drejtpërdrejtë i flamëve të Re, por zbulon logjikën e sistemit. Që Amerika të hyjë në luftë, nuk mjaftojnë vetëm tanket dhe anijet luftarake, edhe njerëzit duhet të binden. Kërcënimi duhet të duket imazh i madh, i menjëhershëm dhe real, saqë lufta të mos duket më si zgjedhje, por si detyrim. Pra çështja nuk është vetëm fuqia ushtarake, por edhe bindja e opinionit publik për përdorimin e asaj fuqie. Kjo do të thotë se përpara se të ngrihen bombarduesi në fitorim, mendja e shoqërisë duhet të jetë e përgatitur. Right after 9/11, about 10 days after 9/11, I went through the Pentagon and I saw Secretary Rumsfeld and Deputy Secretary Wolfowitz. I went downstairs just to say hello to some of the people on the joint staff who had used to work for me, and one of the generals called me in. He said, "Sir, you got to come in and talk to me a second." I said, "Well, you're too busy." He said, No. He says, "We've made the decision. We're going to war with Iraq." This was on or about the 20th of September. I said, "We're going to war with Iraq. Why?" He said, "I don't know." He said, "I guess they don't know what else to do." So I said, "Well, did they find some information connecting Saddam to Al-Qaeda?" He said, No. He says, "There's nothing new that way. They just made the decision to go to war with Iraq." He said, "I guess it's like we don't know what to do about terrorists, but we've got a good military and we can take down governments." And he said, "I guess if the only tool you have is a hammer, every problem has to look like a nail." Në historinë e Amerikës, kjo logjik nuk ka qenë vetëm një analizë abstrakte. Operacioni Northwoods, dokumenti i ekziston. Në vitin 1962, strukturat e sigurisë së Amerikës paraqitën propozime për krijimin e një preteksti kundër Kubës. Një veprim që mund të ngarkonte atyre fajin Kubës dhe ta përdorte jo në mediatike dhe tronditje shoqërore për të nxitur opinionin publik. Ky plan nuk u zbatua, por vërtetoi një gjë. Ideja e krijimit të një preteksti për luftë ishte në nivel zyrtar, e mendueshme dhe hartueshme. Në Irak në vitin 2003 dëshmuan një lloj tjetër të operacionit të Re. Saddam Hussein has gone to elaborate lengths, spent enormous sums, taken great risks to build and keep weapons of mass destruction. Saddam Hussein is determined to get his hands on a nuclear bomb. Nuclear weapon. Kërcënimi i armëve të shkatërimit në masë u propagandua shumë më tepër se realiteti. Iraku në atmosferën pas 11 shtatorit u lidh me terrorizmin dhe pasigurinë në një mënyrë të tillë që sulmi të dukej i natyrshëm për një pjesë të madhe të amerikanëve. Në Libi, në vitin 2011 ndodhi një të gjë. Kërcënimi i menjëhershëm dhe i sigurt të paraqisë si më i madh dhe se sa i ishte në realitet, dhe lufta i ushqit opinion publik me arsye të humanitare. In the early 2011, transformations were sweeping through North Africa. The so-called Arab Spring uprisings had seen the end of two dictators,
quickly morphed into Por rezultati për popullin liberian ishte kaos, varfëri dhe shkatërrim i pasurisë kombëtare. Përsëri i njëjti model. Së pari krijoi përsërimin e kërcënimit, pastaj legjitimoi luftën. So go through the countries again? Well, starting with Iraq, then Syria and Lebanon, then Libya, then Somalia and Sudan. Tonight, Donald Trump says Iran's supreme leader is dead as fears grow for all-out war in the Middle East. Tani shikojeni këtë logjik në luftën aktuale US and midis Iranit dhe Israeli Amerikës. airstrikes have targeted operations in Iran. Vetë në Amerikë ende nuk ekziston një konsensus i plotë për zgjerimin e luftës. Sipas sondazheve, 6 në çdo 10 persona kundërshtojnë dërgimin e forcave toksore dhe 59% thonë se veprimi ushtarak i Amerikës kundër Iranit ka qenë i tepruar. Ky numër ka një rëndësi të veçantë për politikanët amerikanë luftënxitës, sepse do thotë se kërcënimi iranian ende nuk është bërë i kuptueshëm për njerëzit në Amerikë. Sipas mendimit të Brzezinski, politikanë amerikanë duhet të shoqërojë opinionin publik me luftën, kur shoqëria ende është në mendyshje. Çdo incident i paqartë, çdo goditje tronditse, çdo rrëfim i menjëhershëm dhe emocional fiton më shumë vlerë politike. Missiles and drones flying from the direction of Iran have fallen on the territory of the air. Sepse çështja nuk është vetëm fusha e betejës. Çështja është se kush mund ta bëjë opinion publik, se duhet të ngrihet dhe një shkallë e vitit. Alexander Waugh for Rebel News, and today, Saturday, 2 demonstrations. And now President Trump is promising help is coming. Keep protesting. Take over your institutions if possible. Breaking news involving the war with Iran. The FBI now warning California police departments about the possibility of Iranian drone attacks. Корпус стражей исламской революции опроверг заявление о причастности Ирана к нападению на Оман. Об этом сообщил представитель. Përfundimi është i qartë. Flamët e rrem nuk janë vetëm një operacion i fshehtë, është një teknikë për të krijuar përcetimin e kërcënimit. Në epokën e luftave të rrëfimit, fusha e parë e betejës është mendja e njerëzve. Së pari pushtohet opinioni publik, pastaj fusha e betejës. Dhe ndoshta mësimi më i rëndësishëm është ky. Luftrat nuk fillojnë gjithmonë me raketa. Ndonjëherë fillojnë me një imazh, ndonjëherë me një akuzë, ndonjëherë me një gënjeshtër, dhe ndonjëherë me një operacion me flamuj të rreme, që synon të binë njerëzve se lufta është e vetmja rrugë që ka. در نهایت به مردم بزرگ و سرفراز ایران میگویم امشب لحظه آزادی شما فرا رسیده.